Okej. Gresa po thoja që nuk e ke bullizuar Rovenën, por ke bër akoma një gjë shumë po aq të keqe. Ke hedhur bart mbi karrierën e një vajze, e një gruaje që ka punuar me djersë dhe ti ke hedhur balt mbi karrierën e saj. Kaq, dhe e ke akuzuar për vjedhje. Kjo është një gjë shumë e shëmtuar. Nuk po flas me ty. Nuk kam hedhur balt, Olta. Kam hedhur balt. I ke thënë gjithkohë kur ka vjedhur dhe i kërcej e para surratit. E ke vjedhur i kërcej. E duha të Më vjen shumë keq që shikoj forma të tilla se si kënaqeni me veten tuaj duke denigruar një grua tjetër. Po nuk e kam një banor tjetër, qoftë ky dhe mashkull. Veç pak. Nuk e kam denigru kur ka ardhmë më tregu kjo që i ka ble. Ti ke vazhdu prap. Drejta të autoriale i kom thonë, nuk e di unë, nëse i ke ble, ose jo, kripte, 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 jo, never, mirë, banorë,